Ma herët, kum shku në shkollë në fshatin Trubari, shkollën Krum Toshev, dhe atje kum hup një vjetë, shkajsh atje gjithë, pitë parës dhe në pesën kum shku, e shtaj kishu këtë me janë tetën, unë duhet me inë a petë pesën. Vjetën që ka kalu, unë kum dish me inë këto në shkollë, po së më kanë pranu se shumë s'kish venë këto, e shtaj a petë, hinë atje a ma zdi a marë në petë. Po, jo vëshunë, kam të qirë, këtë dojnë më shku. Ska do thmi se që dojnë më shku në shkollë. S'kina kushtë që shme shku, shumë latë shka. Knina ka rruga më shku drejtë mi edhe tu i shumë. S'ki ka më shku. Në apërara shumë latë shka. S'ki ka më kalu. Në shta hinë që të vjeta më zdi janë pranojnë. Në shta mëj me hinë në shkolla më s'moj më shku. Qëtaj ku ta shumë në zetë shëtë, në shta mëj më shku, anë ku të bjanë shi, borë, ftafë, që shka më shku në. Janë fëmijë të refugjatëve që kanë ardhur në Vezbek pas luftës e Kosovës. Tryezat e shkollës i kanë zavendësuar mata të shtëpisë. Rreth 27 fëmijë nuk janë nxënës të rregull në asnjë prej shkollave të Shkupit, ndërsa më të afërtën e kanë 3 kilometra larg. Fëmijët thonë se si gjithë moshatarët e tyre, edhe ata duan të shkojnë në shkollë. Ata kanë marrë fletore dhe lapsa duke improvisuar se po bëjnë detyrat e shtëpisë. Më i thon babit të babë, unë do të shkoj në shkollë. Sali Kryeziu, si prijes i refugjatëve, thotë se në këtë dërgojnë fëmijët në shkollë nga pasiguria e rrugës, me që shkollat janë larg shtëpive të tyre. Në herën e fundit, kër ishme në mledhja me Ministri Socialit, aty ishin dhe të nëhaserit, ishin edhe punëve të mëshme dhe të për azil, më kanë premtu se registra një fëmijë në shkollë, ne do të lejomi për vozin. Ne e kina matë shkollën sa është larg këtujit, i kam bitë 3 kilometra. Atër që sa që i përket rrugës kryesore më shku në shkollë, një shimë ra, ka mundësi më shku të gjidi këtu, gjidi ku marë qashtë, bë një pytje, që shumë lidhë të ujë aty? Aty kjerës së ndelë, ku fëmija 6 vjeqarë ose 7 vjeqarë ka me uthtun komë. Na për ara prezentojnë këtë është kuaj mire. Një shimë ra, s'ka mundësi më shku për shkak se loqë madhë, ka qenë shumë, kemi rastin këtu një djallë të pishive 20 vjeqarë e gëzonin, e ka sëlmu qeni. Ekrem Alia, si prinderi një fëmije, thotë se nuk ka kushtet të që djalin e ti në shkollë, edhe pse si pas ti, a i ka nevojë më së shumti. Ku jam shku në shkollë, me a gjithë shkollën, një mësus, a zdi shua kona e, ka thonë na mune me mësu, a më tek duhet me pru me rëgullisht, e unë kumi mora ta pare, zdo dit ose me qunë qajer, ose dikun më malarë. Më bëj ka ofër 100 euro, udha. Tash për tash s'ka shkollë kur gjë, një shpe po më rrinë, së është i urtë, zavra po më buhet, njëva të më ojë ko, tash edhe po thënë edhe gjoma, që ku shi e dinë, se dy gjoma i ka këna qua pjellat ketë në për socialit tru dhe këta me dokumenta, edhe alo kur gjë për gjithës kemë. Edhe me në botë mëshmen, me në prunë autobuzin për thmi, që më hangë ta thmija. Më të po dro ma asë për qenit, asë për kërkuje që. Ganimete i Kryeziu thotë se duke parë që nuk kanë kushtet të dërgoj vajzën e saj në shkollë, ajo vetë ka filluar të mësoj të shkruaj. Që ka 8 vjetë mi ka, bo se ne kumë quen për 6 vjetë që i në shkollë. E kjo ka qevë, krejtë për shkojnë shkollë, unë nuk për shkollë. Po, dini kumë su pak thmijën e me në shpi, se unë e kam shkollë, pak i kumë su thmijën e me, dhe me ka mësë me metë, e që pa ditë. Rëth 50 familje që jetojnë në qendrën e pranimit për refugjat, u bëjnë thirrje institucioneve që t'ju dalin në ndihmë për përmirësimin e gjendjes së tyre. Ata thonë se përveç problemet që kanë me arsimimin e fëmijëve, gjithashtu nuk kanë shtetësima që donëse edhe pse jetojnë 17 vjet në këtë shtet.